laboratori i organizmit tone dhe i trupit të njeriut, por më përpara unë dua ta pres ashtu siç duhet. Ajo vjen për herë të parë në studion tim, është profesoresh, mjeke gastrohepatologe, profesoresh Vigjilenca Ademira, mirëmëngjesi, faleminderit që pranuat ftesën. Mersi për ftesën tuaj. Sigurisht me ngarkesat tuaja të përditshme ishte e vështirë të mbërrinim në këtë kontakt, por ju falenderoj vërtet që jeni sot me ne. Si çdo mjek të ngarkuar në këtë punë. Nuk diskutohet. Është një periudhë në fakt Për ju mjekët është gjatë gjithë vitit është periudhë ngarkuar, nuk është që ka data pushimi. Nuk ka, sigurisht. Ngarkesa është e njëjtë gjatë gjithë, pra ka shtrirje gjatë gjithë vitit, sepse tjetri është i smurë dhe nuk pyet smundja. As për festa, as për fundjavë. Shumë e vërtet, shumë e vërtet. Megjithatë, unë ju falenderoj që keni ardhur në program, sepse ndonjëherë edhe publiku që shoqëror Zotit ndoshta nuk i ka këto probleme, gjithsesi ka nevojë të informohet në lidhje me organet edhe të dinë ndoshta ato informacione bazike që do të vinë përmes kësaj bisede. Teksa flasim për mëlçin, unë e konsiderova si laborator, se kështu kam dëgjuar, me thënë të drejtën. Është dhe konsiderohet si laboratori i trupit? Mëlçia është kombinat laboratori. Kryen mbi 160 reakcione kimike, më kryesore se ka dhe 9 reakcione që shkojnë mbi 300. Çdo gjë që pihet, hahet, thithim, çdo gjë procesohet në mëlçi dhe pastaj kalon në gjak dhe në organe dhe sisteme. Pra është një filtr për organismin ton. Është i vetmi organ që bën detoksin e gjithë substancave që futen në trup. Prandaj është ka shumë rëndësi ta mbajmë në kushte sa më optimale, sa më të mira mëlçin, që ajo të funksionojë normalisht. Do thotë kjo se ne duhet të kujdesemi vazhdimisht për mëlçin apo ne duhet të presim nëse kemi ndonjë shqetësim, atëherë të mendojmë jo për një analizë. Duhet të bëni një check-up. Kot bota jashtë nuk e ka, çdo 6 muaj një check-up. Në pamundësi çdo 6 muaj një herë në vit duhet bërë. Jo vetëm për mërçin, në përgjithësi për organismin. Cilat janë analizat që shoqërojnë kontrollin rutinor të mëlçisë? Kontrollin rutinor janë transaminazat, është niveli protombinës, është gamma glutamin transpeptidaza, është fosfataza alkaline, por ka shumë rëndësi bërja e viruseve, sepse ne jetojmë në këto ambiente dhe mund të marim viruse. Pra, viruset e hepatitit B dhe viruset e hepatitit C. Për hepatitin B, për fatmirësisht, ka dekada që është zbuluar dhe prodhuar vaksina kundër hepatitit B, që bëhet në 3 doza. Për hepatitin C, akoma nuk është krijuar një vaksinë, pasi kjo vaksin shkatrohet sa po hynë në organizëm. Pra, nuk është si bëja, që bëja fut shtame të ngordura të virusit në organizëm, dhe i cilë sistemi imun i organizmit prodhon antikorpe, trupsat mbrojtse, dhe ti e mbrojtur. Për shumë, unë kur kam një rast, për shumë, njëri nga partnerët me hepatit B, jam e detyruar të eksploroj partneren ose partnerin, që ka dhe të shikoj nëse e ka marrë virusin dhe e ka eliminuar, e ka marrë virusin dhe i ka mbetur virusi brënda në mënyrë të fshetë dhe a ingre kryen në një periudhë të caktuar kore, ose nuk e ka marrë fare dhe në këtë rast unë duhet pa tjetër këtë partner të vaksinoj në mënyrë që tjetë i mbrojtur nga partneri që është infektuar. Ndërkohë kemi dëgjuar shumë për dhjamosjen e mëlçisë. Ne e themi popullor që dhjamosja e mëlçisë. Si quhet në gjuhën tuaj? Sëmundja yndyrore e mëlçisë. Që do të thotë? Që do të thotë? Është prania e disa pikzave yndyrore, vakuolave, i quajmë ne, brënda qelizës e mëlçisë, të cila duke u rritur e fryn qelizën e mëlçisë, derisa atë e çajnë e plasin. Dhe gjithë fermentet e qelizës, organele, dalin jashtë në gjak. Dhe ne i marim dhe i kuptojmë këtë shkatrim qelizor në sajt analizave që bëjmë ne për këto fermente. Dhe nëse këto janë të rritura, flet që mëlçia po shkatrohet. Sëmundja yndyrore e mëlçisë po bën kërdin sot në botë. Po vjen nga keqështirja? Sepse neglizhohet së pari nga vetë mjekët.
Që do të thot? Imazheristët të shikojnë rastësisht në një ekzaminim rutinë të smurit dhe i thonë, ti ke një mërçit të dhjamosur, thot, po kujdes, thot, me ushimin, po, s'ke gjë, ik. Pra neglizhencë. Jo, duhet ta dinë dhe ta fiksojnë mirë njerëzit, që të gjithë patologjit, të gjithë smundje të mërçis, fillojnë me smundje yndyrore. Pastaj, si pas shkakut, ato ndahen dhe japin komplikacione në qoftë se personi nuk ekzaminohet dhe nuk kontrollohet tek mjeku specialist. Prandaj, smundja yndyrore rinë heshtje nuk ka simptoma, është smundje asimptomatike, ose simptomatika shumë të leta të fillimit, sa janë të pandjeshme dhe të pavlerësueshme nga, nga pacienti. Prandaj duhet shumë kujdes, për vetë komplikacionet e rënda që jep kjo smundje. Edhe njëherë, çfarë shkakton të... Shkaqet janë disa, për shumë. Por, smundja yndyrore ndahet në dy grupe të mëdhaja. Ndahet në smundje yndyrore alkolike, me shkak nga alkoli, pastaj grupi tjetër i madh, smundje yndyrore jo alkolike. Shkaqet janë të shumta të kësaj yndyrore jo alkolike. Së pari, diabetikët janë të predispozuar për të bërë smundje yndyrore të mërçis. Personat që bëjnë rënje të shpejt të peshës trupore, sjellin një çrregullim të reakcioneve dhe të proceseve të mëlqis, duke favorizuar një sindrom metabolik të mëlqis. Pra është shkaku metabolik, pasi smundja yndyrore ka dy shkaqe, ka shkaqe imunologike dhe metabolike. Pra rënja e shpejt në pesh, personat që kanë hiperkolesterolemi, personat që kanë në këtë rast, jo vetëm kolesteroli total është i lartë, por kolesteroli i keq, LDL-ja shumë e lartë, por duhet vënë shumë rëndësi kolesteroli të mirë, i cili nëse është i ulur, përbën risk madhor për smundje yndyrore. Pra mos vlerësoni vetëm kolesterolin e keq, por edhe të mirin. Nëse i miri është i lartë, ju jeni i mbrojtur dhe nga i keqi. Në qoftë se i miri është i ulët, ju nuk jeni të mbrojtur fare nga i keqi. Pra, i mund të bëjë gjëmën. Tjetër, është hipertrigliceridemia. Trigliceritet është një yndyrë shumë specifike e mëlçisë, që dëmton koronaret edhe mëlçinë sidomos. Rastet që përdorin kortizonik, rastet që përdorin antibiotik. Për shembull, duke dhënë hepatit toksik, hepatit toksik nga medikamentet. Medikamente mund të jenë antituberkularë, të japin smundje yndyrore, janë antipsikotikët, janë antibiotikët që thash eritromicin, sulfamidik, por edhe abuzimi me dozat larta dhe një kohë të gjatë antibiotikëve të tjerë mund të favorizojë sëmundje yndyrore të mëlçisë. Kryesisht flasim për grup mosha të vogla. Aceto, ja, një minutë që ta sqarojnë që ose janë të interesuar për medikamentet. Acetaminofeni, paracetamoli, dozat mbi 3-4 tableta në ditë për një periudhë të gjatë kohë, japin hepatit fulminante, atrofia flavia e çon në vdekje këtë mëlçi. Prandaj duhet kenë shumë kujdes në dhënien e preparateve të tilla. Janë antiaritmikët, amiodaroni, kordaroni e të tjera, antipsikotikët, antiinflamatorët, e me radhë. Por ndoshta njerëzit që po na dëgjojnë dhe i përdorin këto medikamente. Por mos i përdorin për një periudhë të gjatë. Problemi nuk është se i përdor 5 ditë një javë. Puna është mos i përdorësh me javë të tëra. Në të vazhdueshme. Hepatite toksike nga plurat e minerave, pasi kanë shumë metale të rëndë dhe janë toksik për mëlçinë, nga ushqimet që është specifike për persona të veçantë. E të tjerë, pra, këto janë në përgjithësi që japin shkaqe. Por, unë do vë theksin, si mund të filloj një smundje yndyrore?
E thash pak për para që është asimptomatike, nuk ka simptoma. Por janë disa simptoma, shumë neglijente, të vogla, që njerëzit nuk i marin në konsideratë, i në vlepsojnë, që mund tjetë një zverdje lehtë e syve, një zverdje lehtë e lëkurës, mund të jenë njolla të zeza në trup, por në qovë se këto njolla, specifika e tyre është, në qovë se nuk dhëmbin, atere mëndja do i shkoj për mëlqi, në qovë se dhëmbin, mund të jenë nga goditjet. Tjetër, gingi voragji, emoragji gjatë larje së dhëmbë. Por në qovë se ka emoragji edhe jash kësaj procedure, kjo e rëndon problemin dhe situaton. Tjetër, kruarje në trup. Unë kam dy raste vetëm javën që shkoj, që kanë ardhë për kruarje në trup. Trajtoheshin gjatë nga dermatologu, nga alergologu. Dhe nuk shkon të mëndja që ishin probleme mëlqie. Kruarje të trupit kryesisht në ekstremitetet. Natën sidomos. Pra duhet ju shkoj mëndja për patologji të mëlqisë. Në këto raste bët një kontrol i thjesht për mes gjakut? Po, pa tjetër, gjakut që thash ato analizat. Fryrje, barku, rëndes nga në mëlqis, ka një këputje, lodhje të pashpjegushme. Lodhje që mund të vazhdoj me ditë të tëra. Pastaj në smundje të avancuara, pra në situatat avancuara të smundje syndyrore të mëlqis, fillojnë shfaqen ginekomasti. Më falë gjindë, sidomos ke meshkut, bëjnë të fortë, të dhimshëm, të zmadhuar, kanë gjithashtu formacione stelare, disa formacione yjore, vazale që janë në lëkur, sidomos në ftyrë, në duart, në gjoks, që quajmë në telangjektazi, mund të kenë fryrje, tensionimet të mëdha të barkut, dhe bashkë me ajrin kanë dhe prani uji, kanë edema në këmbët, kanë hemoroide, mund bëjnë hemoragji nga hemoroide. Pra situata agravon me situatën e rënduar të smundjes yndyrore të mëlqisë. Edhe njerë, doktore Shakta, e shojmë si fenomen kryesisht tek moshat e mëdha, apo edhe ndoshta të rind kanë filluar tani Shiko, me alkoholin dhe... Nuk ka grup mosha specifike të përcaktuara, por ka grup mosha të predispozuar. Për shembull, tek fëmijët e vegjël, tek të cilët përdoren shumë bylmetrat në vogli, këto kanë predispozicion që mbas moshës 20 vjeç të bëjnë sëmundje yndyrore të mëlqisë. Prandaj, mos abuzoni duke dhënë shumë bylmetra. Në qoftë se ti sot do t'i japësh njëri nga bylmetrat, nesër jepi tjetrin, por mos jep disa, edhe djathin, edhe gjalpin, edhe qumshin, dhe kosin, dhe dhalën, dhe gjizë, të gjitha. Jepi njëri në çdo ditë nga një. Në që se donë që të konsumoj dhe lojt të tjera produkte, të tjera të bylmetit. Tjetër, janë të predispozuar moshat e rritura të cilët bën një jetë sedentare, një jetë pa aktivitet fizik, pa ecje, pa yoga, pa palestër, pa përdorimi bicikletës është shumë i rekomandueshëm. Ecjet në pamundësi për të vrapuar, ecjet, pra këto predispozicion, janë predispozicion për smundje yndyrore. Doktoresha, nëse dikush na ka dëgjuar në këto çaste dhe ndoshta e ka gjetur veten në ndonjë nga elementet që ju përmendët pak më parë, a ka vend për panik apo kjo është një le të themi sëmundje që mund të nuk ka vend për panik. Jo, s'ka vend për panik, kjo është një sëmundje që ka një ecuri të ngadalshme. Pra, nuk është që gdhive sot me sëmundje të rëndë të asaj. Por, kujdesi duhet. Kujdesi duhet. Si duhet kujdesi, për shembull. Mos në qoftë se tek juve nuk është parë në një shkak madhor, pra nuk ka viruse, nuk ka sëmundje autoimune të mëlqis, nuk ka shkak alkoolin, e kështu, por keni në një mbipesh, ose në një yndyrë të lartë, ose diabet, duhet i mbani në ekuilibra këto. Por unë do të rekomandoja, për shumbull, që ju të ishni mishin e kuqë.
nga përdorimit. Mishrat e baktive të imta, mishqingji, keci, delje, dhije, duhen hequr. Bylmetrat. Bylmetrat kanë shumë. Amerikanët vendosin mishrat të parë, francezët vendosin bylmetrat të parë, ndoshta për faktin se ato prodhojnë, kanë shumë produkte djathi, kanë shumë lloje dhe djatharat i përdorin shumë. Pra, kujdes me bylmetrat, kujdes me ushqimet e konservuara, sepse ushqimet në për kavanoza kanë një konservant që quhet salicilat natriumi, i cili është toksik për mëlçin. Prandaj do përdoni zarzavate, perime, të freskëta të stinës. Tjetër do ju rekomandoja përdorimin e argjenarit, është antioksidant shumë i mirë për mëlçi, përdorimi i kungujve, patligjanit që është shumë i mirë, përdorimi i lakrës së zezë foragjere, pra jo lakra e bardha, jo jeshilja që përdoret për lopët, ka shumë mikroelement dhe shumë antioksidant si pastrus të mëlqis. Do ju rekomandoja kanellën, njerë ose dyherë në ditë, gjys luk kafeni, gjys gote ujë të nxehtë, është pastrus shumë i mirë për mëlqin, plus që ul nivellet e yndyrnave, të trigliceriteve, të sheqerit, sa më pak sheqerna, sepse mëlqia është depo e sheqerit. Pra, në qofë se mëlqis i vjen më shumë sheqer, kjo e transformon në përmjet një reakcioni që quhet glukoneogenes, e transformon në kolesterol. Pra, është njësoj si ti të kesh marrë kolesterol, ushime me kolesterol. Pra, dhe sheqerna duhet të eliminohet. Dhe sheqerna ti evitosh. Pra, me sa shoh, gjithçka ka të bëjë me dietën ushqimore. Që janë si kimikate, pa frutat, mund të përdore në një sheqer, brown kaf, mund të lejohet të përdore. Pra, kujdes me këto, mund të përdore një qaj gingeri, qaj radbimor, të qfar do lloji. Për selino, se kam dëgjuar dhe për selino në rregull. Selinoja shumë e mirë, për shumë një dek selinoje, një kastraves të vogël edhe gjys limoni në mëngjes të shtrydhur, bëjnë shumë mirë në blender. Gjys limoni, në një gotë ujë të vakët, është pastrues i mëlçisë, mund të përdorni shafrani indie, që është tumeriku ose kurkuma, një majluk kafeje në pak ujë të nxehtë me shumë pak piper, sa për të ndihmuar atë për të zbërthyer, në një gjys gotë ujë të nxehtë edhe mund të pije edhe kjo në mëngjes. Lejohen kumllat e thata, po jo të sheqerosura, në mëngjes, mund të hajnë 5-6 kokra në mëngjes, mund të rekomandohen të tjera lakër Brukseli, mund të përdorit zarzavatet të gjitha, mund të përdorin pa merak, pastaj nga mishra të mish pulje kryesisht mishin e bardh, mish pate, rose, edhe peshku besoj peshku në vogël, jo të madh se ka diam, ka yndyrë në lëkurë ai, ka kolesterol. Pra edhe këto ushime janë të rekomandueshme dhe janë shumë të mira. Të shëndetshme praktikisht. Pa. Pra gjithçka bazohet tek dieta ushqimore, me sa kuptoj unë, për të patur aktivitetin dhe aktiviteti mbi gjitha. Doktoresh, ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Unë besoj se dham këshillat kryesore, kam përshtypjen dhe bëm një prezantim të parë të këtij organi, pak të për publikun tim në studio. Ju falenderoj shumë që gjetët kohën të vinit me ne sot në program. Faleminderit, kënaqësia është ime. Edhe për ne ishte shumë kënaqësi të diskutonim së bashku. Unë besoj se morët këshilla të mira, vetëm pas pak do ta gjeni edhe një herë në YouTube këtë intervistë, sepse jam e bindur që shumë kush prej jush diçka ka dëgjuar, i ka mbetur në mendje dhe do donte ta ridëgjonte këtë intervistë. Vetëm pas pak do të jetë në YouTube. Unë faleminderoj shumë profesoreshën që ishte me mua në studio, ishte shumë kënaqësi.